Gjensila Myrtezaj kopjon Kidën. Gjensila dhe Kida janë dy mikesha mjaft të mira në showbiz, ose të paktën kështu duken. Por së fundmi në rrjet përshkarkullon një video e disa përmbledhjeve të këngëve të Kidës dhe Gjensilës. Këngët e tyre janë shumë të ngjashme, kryesisht tekstet e tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në rjetë thuet se ka qënë Gjensila ajo që kopion Kidën, gjithsesi ju e gjykoni vetë, se sta ka ndryshuar këngëtarja Gjensila Myrtezaj nga fillimet e saj e deri më sot, pra rryma muzikore që ka ndjekur, normalisht që vërehet shumë që ka ndryshuar.